Në 23 tetor të vitit 1891, në një shtëpi të marrë me qira pranë kishës ortodokse të Shën Gjergjit në Korç, u çel nga Sevasti Qyriazi, shkolla e parë e vashave në Shqipëri. Që nga ajo kohë kanë kaluar 125 vjet, e ky personalitet në historinë tonë ka patur drithijet e veta, ndërsa sot ajo flet vetë nëpërmjet jetë shkrimit të pabotuar asnjëherë të saj nga Sevasti Qyriazi Dako, që vjen për herë të parë për lexuesin shqiptar nga Instituti për Studime Shqiptare dhe Protestane. Është marramendse që ajo ka përfunduar jetë shkrimin e saj në vitin 1938 në anglisht, edhe që për gjithë të vite, këto kujtime kanë qenë në disa arkive. Sevasti Qyriazi ka qenë gruaja e vetme e pranishme në konferencën e paqes. Disa sende të sajat, dorëshkrime apo kartolina janë përmbledhur në një mini ekspozit që rëfen detaje nga jeta e kësaj rilindese. Ajo që mori pjesë në luftën për vetëvendosje apo pavarësinë e Shqipërisë, transmeton sot modelin e një heroine që çdo grua shqiptare duhet ta ketë parasysh. E quaj heroine ata që sakrifikojnë veten për të tjerët, edhe jo ata që sakrifikojnë të tjerët për vetveten. Studiuesi amerikan John Cuarun sjell gjithashtu për herë të parë për publikun shqiptar një botim për jetën dhe veprimtarinë e Gjerasim Qyriazit. Ndërsa në mbrëmjen e të hënës, kreu i bashkisë Erjon Veliaj nderoi figurën e Sevasti Qyriazit me urdhrin simbol i qytetit. Për gruan që habiti Evropën, së shpejti do të ketë edhe një bust.